kanë qenë kombinim rrethanash. Berisha nuk do të kishe fituar në 2005-ën, nëse sigurisht nuk do kishe bërë lëvizjet që bëri ai politik, po do kishe pas këtë sistem që kemi sot. Pra, ishte sistem majoritar, përzier me i po mixt, me por ishte majoritari që ai fitoi. 100 gjatë, vende u fut PSI-a, u fut PSI-a për çau votën. Kishte ke proporcionali aplikoj skemën e Dushkut, pra po të kishte qenë ky sistem, unë besoj që ky nuk të kishte qenë 8 vjet njëri, 8 vjet tjetri. Po të kishte qenë sistemi që kemi aktualisht, që ata e ndryshuan në 2008-ën. Pra, ky sistem zgjedhor, po të kishte qenë atëherë, Fatos Nand do kishte vazhduar edhe 8 vjet tjerë, edhe 4 vjet tjerë, 8 vjet tjerë, unë nuk e di. Por Rama pas 2008-s kur u ndryshua sistemi, në 2013-ën me këtë sistem e mori. Një sekond, po them, po flasim për 2005-ën. Po. Dakor? Në 2013-ën ose në 2009-ën ishte shumë pranë mundësia që Berisha mos merrte më një mandat tjetër. Pra, Meta mund qeveriste me Ramën, për ka qenë ishte vota e artë e të ndjerit Priftit. Dritan Priftit. Në 2013-ën, ishte lëvizja e LSI-s nga njëra krah, ishte delegjitimimi i qeverisës së Berishës nga ana tjetër, dhe kishte një element shpresë tek Edi Rama, sepse kishte investuar shumë para, dhe është, unë do në duhet vlerësuar që është mjeshtër i propagandës. Mbas atë moment... Propagandës apo i komunikimit? Propagandë, thë jone, është e gjithë artikulimi e Dramës, është i propagandë e mirë kalkuluar, mirë organizuar. Tani është propagandë, atëherë ishte në komunikim, pa të jemi më të mendoj unë. Tani është propagandë, qeveri, pa atëherë ishte në komunikim. Gjithsesi. Thelbi është që nuk ka në një gjë në një regull të artë. Pra, ky regull shpesh ndodhë në Amerikë, po dhe në Amerikë është thyrë, disa erë është përfshidhe së fundmi. Pra, Edi Rama... Ati është thyrë në të kundërt. U thy me njerë pas 4 vjet. U bëtë 4 vjet që... Dhe normalisht, pa dashur të bëjë këtu analisin politik, po normalisht, pra, në Shqipëri ka qenë si kombinim rrethanash, rastësore, që ka prodhuar 8 vjet njëri, 8 vjet tjetër. Thelbi këtu është a e meriton Edi Rama një mandat tjetër. Dhe është interesante që edhe vetë eksponentët e Partisë Socialiste, pra si zonja Kodheli, po edhe vetë Rama, e din që nuk meritojnë një mandat tjetër. Dhe nuk e bëjnë këtë marrëdhënie as me votus në vetë, sepse votusi i tyre nuk do t'ja di për Lulzim Bashën. Votusi i tyre nuk ka votu për Lulzim Bashën, ka votu për Edi Rama dhe e pret nga Edi Rama. Por nga që e din se nuk kanë çfarë t'i ofrojnë, përpiqen thonë, shiko, po s'ke më mirë se ne. Kështu që për sa kohë s'ke më mirë se ne, mos voto. Tani thelbi këtu është që në fund ditës, qytetarët nuk japin mandatin, qytetarët japin votën e tyre. Dhe pyetja që do të shtrojë qytetari është a e meriton Edi Rama votën, a e meriton Lulzim Basha votën dhe a ka një alternativë tjetër? Që unë nuk besoj që është bojkoti.